Avokati i popullit Iglit Otozani kërkoi që të hidhet dritë mbi vdekjen e 7 vjeçare Sarcela Vladi, e cila ndërroi jetën në duart e mjekëve pasi ishte trajtuar me glukozë, ndërsa vuante nga diabeti. Askush nuk mund të humbi jetën në këtë mënyrë pa u zbuluar e vërteta, tha Otozani gjatë një interviste në një raport, ndërsa njoftoi se institucioni i drejtuar prej tij do të nisë hetimet. Policia duhet të vjetë në vend. Asnjë njerëz nuk mund, aq më tepër një fëmijë si një kategori tepër vulnerabël, por asnjëri nuk mund të humbi jetën në këtë mënyrë pa u bërë drejtësi. Duke bërë një bilanc të punës së tij një vjeçare, Totozani u shpreh me tone pozitive, pasi sipas tij është rritur edhe ndërgjegjësimi i qytetarëve ndaj të drejtave të njerëzit, gjë që ka rritur dhe presionin ndaj autoriteteve. Po mësojmë duke punuar së bashku, diku në kontrast me njëri tjetrin, diku duke bashkëpunuar. Ka një ndërgjegjësim më të madh nga ana e qytetarëve për drejtat e njerëzit. Shikoni kronikat tuaja. Fjala të drejtat e njerëzit përdoret nga mëngjesi deri në darkë. Nuk e di si ka qenë vitet e tjera, por shoh që ka një ndjeshmëri më të madhe për Romën. Ju si televizion keni pas një rol mjaft të madh, sidomos në problemet që patën në Tiranë. Po kështu patën dhe me grevën e urisë. Pra ka një sensibilizim dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Sistemi social shqiptar është një kështjellë me dyert të mbyllura për Romën, tha Totozani në një raport, ndërsa personat me aftësi të kufizuara janë kategoria më e vuajtur në vend. Pozitiv sipas tij është dhe fakti se tashmë flitet për komunitetin LGBT. Totozani premtoi se në 2013 avokati i popullit do të vazhdojë të jetë zëri i qytetarëve që nuk kanë zë, duke qëndruar i pavarur nga politika.